Ndalemi në këto momente tek vizita e sekretarit përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në Kosovë, pjesë e një turi ballkanik me kolegun Tomor Avdija. Ndajmë një bisedë këtë mëngjes për të përcjellë mesazhet e zotit Stoltenberg në Prishtinën zyrtare në dy takime që ka patur apo jo Tomor me presidentin Osmani dhe me kryeministrin Kurti. Çfarë tha zoti Stoltenberg? Sekretari përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka dhënë tre mesazhe. Mesazhi i parë ka qenë kriza, e cila ka qenë me 24 shtator në vritje e vendit, edhe pas sulmit terrorist. E dyta ka qenë shtimi trupave të NATO-s në vendin tonë. Dhe e treta ka qenë për mos lejimin e zgjerimit ose të riciklimit të një konflikti të mundshëm në rajonin e Ballkanit, duke përfshirë këtu Bosnjën dhe Kosovën. Këto kanë qenë tre mesazhet që sekretari përgjithshëm i NATO-s i ka rithekësuar gjatë takimeve që ka zhvilluar mbrëm me presidentin e vendit Zonjën Vjosa Osmani, me kryeministrin Albin Kurti dhe në komandën e Kforit, ku ka për afro 2 orë ka pas takim me komandën e Kforit për të analizuar të gjithë situatën e krijuar pas 26 shtatorit. Gjithë kjo panoramë e cila e rithekësuam është ajo çfarë është diskutuar, por ka pasur edhe kërkesa si nga kreu i shtetit Vjosa Osmani edhe kryeministri Kurti që të krijojnë një hapësirë bashkëpunimit në mes të Kosovës dhe Aleancës Veri Atlantike, ku Zonja Osmani ka kërkuar që të jem pjesa më shpejt e kësaj aleance, por një përgjigje të saktë nuk ka pasur edhe një kompromis ose një kërkesë të tillë nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, për arsye se ka thënë kjo është përgjegjësi e vendeve anëtare të NATO-s. Megjithatë, të dy autoritetet, edhe presidenti Osmani dhe kryeministri Kurti, kanë kërkuar zotin Stoltenberg së pari ndëshkim të Serbisë pas ngjarjeve të Banjskës. Pati një përgjigje nga ky fundit? Jo, ende s'ka pasur një përgjigje dhe kjo kërkesë e tyre duhet që sot të zbardhet në Beograd, pasi zoti sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg do të ketë takime sot me presidentin Vučić në Beograd, dhe këto kërkesa të presidentit Osmani dhe kryeministit Kurti besoj që do t'i thuhen në sy me sy presidentit Vučić nga sekretari përgjithshëm i NATO-s, por ai një platformë ose një zgjerim të një rreziku të mundshëm në konflikt e ka bërë kryeministri Albin Kurti, ku e ka prezantuar një platformë të gjatë gjatë takimit që ka zhvilluar për një orë 10 minuta në zyrën e tij, ku ka rithekësuar 48 bazat të vendosura në kufi me Kosovën dhe ka përmendur pajisjet raketore të cilat kanë ardhur FS3 të importuar nga Kina gjatë muajit të fundit, të cilat janë vendosur në afërsi të kufirit me Kosovën. Këto kanë theksuar, ja ka bërë të qartë sekretarit e NATO si rreziqe të mundshme për eskalimit e një konflikti të drejtë për drejtë mes shtetit tonë dhe atij të Serbisë. Dhe tjetër çfarë të rithekësuar dhe kërkesë e kryeministrit ka qenë që të hapet një zyrë diplomatike e Kosovës në Bruxelles në kuadrët e NATO-s, por ende edhe për këtë sekretari i NATO-s nuk ka pasur një përgjigje për kryeministrin Kurti dhe për vendin tonë. Dakord.